Krishterët të bashkoheshin me të. Palengjëlli negocioi termat me papën dhe Skënderbeu do të bëj kapiteni përgjithshëm i selisë së shejt, realisht komandant ushtarak i të gjitha ushtrive kryqëtare. Pasi të zbarkonin forcët e kryqëzatës në Raguzë, Skënderbeu do të kurorëzohej nga papa si mbret i Shqipërisë dhe Epirit, ndërsa Palengjëlli do të bëj kardinal i Shqipërisë. Arkipeshkvi Durrësit ishte një njohës i shkëlqyer i botës së rilindjes, sepse kishte vizituar rrobën e Napolit, Romës dhe Milanos, si edhe njihte shumë mirë Venecian. Ai ishte gjithashtu njohës i shkëlqyer i literaturës antike, që ishte në mod në atë kohë. Ai porositi një helmet për të simbolizuar imazhin e ri të një principate të pavarur shqiptare. Engjëlli mund të kishte orkestruar jo vetëm kryqëzimin e një mbreti, por dhe ëndrrën e një Aleksandri të ri. Skënderbeu do të kthehej në një Aleksandër të madh të krishterë. Si një Aleksandër i ri, Skënderbeu shihej si dikush që do të rimerrte ato që kishin marrë turqit edhe myslimanët në Ballkan. Në një farë mënyre, a ishte një tjetër Aleksandër, edhe këtu ringrihej sërish lufta ndërmjet perëndimit dhe lindjes. Në një farë mënyre, këtu kemi një të vërtet historike, sepse gjithë kjo zonë nga Ballkani në lindjen e mesme është kontestuar. Për shumë shekuj, madje mi vjeçar, e mund të themi se edhe sot ndjen tensionet atje. Për shekuj, kurora dhe kuptimi i saj simbolik janë zhytur në mite dhe legjenda. Mbase mund të fillojmë ta kuptojmë në fund dhe ta vlerësojmë gjeniun dhe qëllimin që ndoqej. Ne mund t'i ndjekim të gjitha hapat e ndërmarrë nga arkipeshkvi, që përgatiti terrenin për këtë projekt të madh. Ai porositi një kuror për Skënderbeun, edhe ajo është përkrenaria e famshme që ruhet tani në muzeun e Vjenës. Kjo përkrenare ishte kopje e përkrenares së Aleksandrit të Madh. Në fakt, ishte kurora mbretërore e Maqedonisë së Vjetër. Pse e zgjodhën këtë simbol? Përgjigja është thjeshtë. A nuk ishte nëna e Aleksandrit të Madh, Olimpia, një princeshë epirote? Edhe a nuk ishte emri i Skënderbeut, varianti turk i emrit të Aleksandrit? Skënderbeu tashmë njihej si Aleksandër, në lindje dhe në perëndim. Nëse Aleksandri do të ketë pasur një përkrenare me brirdhije, disa studiues të antikitetit besoi se do të kishin mbajtur shënim, sepse kjo do të kishte qenë anomali apo konflikt me simbolet e tjera, por ne nuk kemi dëgjuar diçka të tillë. Ndaj ka shumë mundësi që përkrenarja e Skënderbeut të mos jetë kopjuar nga përkrenarja e luftës së Aleksandrit të Madh. Por unë besoj se përkrenarja e Piros mund të jetë paraardhëse e përkrenarës së Skënderbeut nëpërmjet transmetimit në kulturën epirote dhe ilire. Kuptimi i vërtet i kësaj përkrenareje u zbulua vetëm kohët e fundit, sepse zbërthimi i saj ishte një rebus i vërtet. Sepse ne kemi, si material prove, vetë helmetën. Dhe kuptimi i saj i vërtet, do më thënë ajo që simbolizon, u zbulua nga një koleg gjerman, profesor Franka nga Mynihu. Dhe këto të dhëna kombinohen me disa dokumente, me disa dokumente të nxjerra nga arkivat e Milanos, që tregojnë arkipeshkvin e Durrësit në oborrin e Milanos në vitin 1464. Ky ishte viti kur duhet të kishte filluar kryqëzata. Dhe njëri prej dokumenteve flet për një dhuratë që duka i Milanos, Francesco Sforza, i ka dhënë arkipeshkvit të Durrësit. Ai i dhuroi pjesë armaturash edhe armë, edhe ka shumë mundësi që helmeta të ishte pjesë e kësaj dhurate. Dhe po të kombinojmë provat, ka shumë mundësi që përkrenarja të jetë porositur në fillim të viteve 1460,
Edhe kjo konfirmohet gjithashtu edhe nga analizat e historianëve të artit. Ne e dim që përkrenarja u prodhua në Italinë e Veriut, pikërisht në këtë kohë. Pastaj, po t'i kombinojmë të gjitha provat, kjo histori fantastike dhe interesante e Skënderbeut si Aleksandri i Ri edhe Skënderbeut si mbreti i Shqipërisë dhe i Epirit bëhet jashtëzakonisht e mundshme. Në këtë përkrenare, shohim një kontrast interesant të elementësh të krishter edhe para të krishter. Unë kam folur më parë për elementin para të krishter të kokës së dhisë me brirët dhe në përkrenare kemi edhe një mbishkrim që po ta lexosh shkruan Jezus Nazrensus, principi e Matia e regi Albanorum, terrori Otomanorum, regi Epirotum, Benedikt. Jezusi Nazaretit bekon princin e Ematis, mbretin e Shqiptarve, terrorin e Turqve dhe mbretin e Epirit. Një gjë interesante mbi akronimet e përkrenares është se në latinisht, apo më shumë edhe në italisht, që është shumë e ngjashme, gërmat shqiptohen imperatore. Në latinisht do të ishte imperatore, fjalë që ka disa kuptime shumë të rëndësishme, një prej cilave është edhe kapiten i përgjithshëm, udhëheqës apo general suprem. Ky ishte një koncept i përdorur dhe që kishte mbizotëruar gjatë periudhës së Republikës Romake dhe në kohën e vonë të saj. Kuptimi i dytë është perandor. Fjala perandor vjen nga imperatore. Ajo që më bit më shumë në punën për të gjetur precedentet e përkrenares së Skënderbeut është në fakt lidhja ilire apo shqiptare ndërmjet Skënderbeut dhe antikitetit. Gjithashtu besoj se është gabim të ndryshojmë etninë e tij si maqedonës apo grek, apo akoma më larg slav. Ai është shqiptar dhe kjo gjë thuhet jashtëzakonisht qartë. Më 27 nëndor 1463 me Venedikun si aleat dhe papën që i jepte postin e kapitenit përgjithshëm të ushtrisë kryqëtare, Skënderbeu shkeli traktatin që kishte me Mehmetin edhe i deklaroi luftë perandorisë. Ai filloi pushtimin edhe sulmet e territoreve të perandorisë osmane në Maqedoni. Papa u nis nga Roma më 18 qershor të vitit 1464 për të takuar me ushtritë krishtere në Ancona, një port detar në Adriatik, në bregun lindor të Italisë. Pasi të mbledheshin forcat, Papa do të vijë në krye të kryqëzatës dhe do të shkonte në Raguzë.